Vëmëro do përmëne ka reaguar për nismën e lësë dëmës me të cilën kërkohet debat parlamentar për arrestimet që janë cilësuar si politike. Partia e kryeministrit e quan skandaloze kërkesën e socialdemokratëve duke vlerësuar atë si një ndërhyrje e pushtetit ligjvënës në punën e pushtetit gjyqësor. Për më tepër, nisma e tillë promovohet nga profesori universitar Ana Pavlovska Daneva, e cila në këtë mënyrë tregon mungesën e respektit elementar për parimet themelore kushtetuese të shtetit, duke shëshit se LSDM është e gatshme të shkel edhe ligjet dhe kushtetutën, vetëm për të mbrojtur personat e inkriminuar të afër me të, thuhet në reagimin e vëmëro të PMN-s.